Në lajme ndër të tjera do të ndiqni Shqipëria u trondit nga internet që do të mbahet mend gjatë me pallate të rafshuara dhe viktima e qindra të plagosur në Durrës. Kjo situatë tragjike që pritet të shtojë numrin e viktimave duhet na bëjë më human. Ndjekim pamjet pa koment. Njerimi në Tepelen dhe me Malia është ulur këmpyq, është rritur ndjeshëm numri familjeve në nevojë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues të televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Shqipëria u trondit nga interment që do të mbahet mend gjatë me pallate të rafshuar dhe viktima e qindra të plagosur në Durrës. Një tërmet i fuqishëm shkundi Shqipërinë. Tërmeti me magnitud 6.4 ballë rrëzoi pallate e shënoi dëme të shumta, duke lënë fatkeqësisht edhe viktima. Në Thuman janë shembur totalisht 3 pallate dhe në Rënoja ka disa persona për të cilët forcat zjarfikse punojnë me intensitet të lartë me shpresë të madhe. Edhe në Durrës ku dëmet janë të shumta, një i pajetur nxorr nga Rënoja te pallati të shembur në lagjë numër 18 që në orët e parë të mëngjesit. Në Kurbin një tjetër person humbi jetën pasi përfshir nga paniku në tentativë për të shpëtuar nga lëkundjet, është hedhur nga balkoni. Ai humbi jetën si pasojë e lartësisë nga kati i tretë, po në Kurbin një tjetër person ndroi jetë pasi duke drejtuar automjetin e tij humbi kontrollin dhe u përplas për vdekje. Numri i viktimave që orët e para të mëngjesit shkoi në 8 dhe frika për një bilanc të frikshëm shtoi orë pasore. Shumë familje gjendeshin në Rënoja. Kërkimet intensive vijojnë me shpresë për të gjetur njerëz në jetë e me dëshirë për mos qenë askush brenda. E ndërsa dritjet e tokës gjunjëzuan vendin këtë të martin 26 nëntorit, njerëzit të shokuar druhen të kthehen në shtëpi. Ta afërmit e viktimave kanë vënë kujen, ndërsa ata të bllokuarve mbajnë frymën pezull me shpresën se do të jenë të gjallë. 8 viktima u raportuan që në orët e para të mëngjesit nga ministra e mbrojtjes, 2 gra në Thuman, 4 viktima në Rënoja dhe ndërtesave në Durrës, një person në aksident rrugor, një tjetër në Lezhë. Ndërkohë, teksa tentohej që të shpëtoheshin persona që ndodheshin të bllokuar brenda një vile në zonën e Kënetës në Durrës, rreth orës 10:35, ndodhi shembja totale e saj. Dyshohet se brenda saj ndodheshin 8 persona. Pavarësisht operacioneve të shpëtimi, shpresat po vijojnë duke ushuar dhe zëra që kërkojnë ndihmë po thuajse nuk dëgjohen më. Mes personave të bllokuar janë edhe 4 fëmijë, ndërsa ekspertët e kërkim shpëtimit për shkak të mënyrës së shembjes thonë se shpresat janë të pakta. Nga ana tjetër janë regjistruar mbi 21 lëkundje tërmeti. Më i fuqishmi ishte ai orës 3:54 të mëngjesit të sotëm, ku intensiteti ishte 6.4 ballë shkallës Richter. I menjëhershëm ka qenë reagimi i fqinjive tanë, Italisë e Greqisë, ndërkohë që sipas kryeministit Rama janë shprehur të gatshëm dhe kanë nisur tashmë specialistë për situata të tilla nga Kosova, Italia, Greqia, Franca, Turqia, Serbia, Malizi, për t'u gjendur sa më pranë Shqipërisë për të ndihmuar në këtë situatë tragjike. Madje gjithë Shqipëria po kontribon. Edhe nga Gjirokastra janë nisur forca zjarfikse për të ndihmuar njerëzit në nevojë në këtë situatë tragjike për gjithë kombin. Nga ana tjetër, në orën 11:30, numri i viktimave raportuar 11, me një tendencë të frikshme në rritje pasi 10 persona gjenden ende në Rënoja. Operacionet e kërkim shpëtimi shpesh shoqëroheshin me nota gëzimi e duar trokitje, kur në moment nxirreshin persona të gjallë nga Rënojat. Nga 22 u shkojnë në 28 persona, të cilët i mbijetuan lëkundje dhe dolën gjallë nga Rënojat. Orët veshojnë shumë për këtë situatë dramatike që paralajmëroi një bilanc tragjik. 26 nëntori i 2019-s duket se do të mbahet mend gjatë për Shqipërinë. A dolën? Merë që kishu burgjeni që kishu bur. Oja bo! Oja. Jo. Vetëm hapa rrugën, që të sohulli. Këtë janë të shtu shmjera. O, kjo shumë gjithin, s'ka palati par zotin. Dalin rop një herë.
Ora, ka dikush alarmoj policinë në vla, në plashtë të Durrësit. Se ka fësila koma. Se ka fësila koma. Dura se posjedim që kiq. Dura se ka shumë marrë që kiq. Largoj që të dera. Largoj uni. Po mos bëni panik, që të sohuni. Që të sohu. Ik nga dera. A keni ik nga dera? Okej. Se hap dot. Se hap dot. Ja se karë që ki që durani dhe pak. Durani për pak. Dura. Dura. Oh my god. Shkel një trakë për të jam i marë mu. Drejsi marë. Ha? A ka polici këtu mërë dha, s'ka, ka dreq. Da, ik për aty, ha? Ik nga dera. A të mos është hapu, bo, shtu e qi. Bje me shtu e qi. Hajde, atë lutëm të kjo shpia tjetës janë të rishtu ropt. Me një kalamajt një herë. Atë të lutëm të tjetra se janë karop të tjetra plako. Levan që kichin. Levan të hyrja tjetër. Hajde, shpet. Po, erë. Fut largon nga dera. Fut largon nga dera. Nuk vizë nga fixe o burë, hajde një. Hajde një. Hajde një. A keni një kalamami o marë? Jo, me gocën, pra gocën kam. Okej, hajde. Kujdes, kujdes, hajde një. Ja është tani, mos rria ty. Okej, dollën, dollën. Po ka të tjera, ka njerës? O, ishë nga Sipër. Ka tretë? Po, ishte... Lani. I burë. Tuna, broqë një për një mirë qovë. Ska gjë. Jo, bërës. Sa humim që këtë që. Ku ka njerës? Ka njerës. Ku ka njerës këtu?
Kati 3. Kuj për bje telefoni? Fiko bursën a. Kjo situatë tragjike që pritet të shtojë numrin e viktimave duhet të na bëjë dhe më human. Ndjekim pamjet pa koment. Mjerimi në Tepelen dhe Memalia e shulur, këmbëngryqës që është rritur ndjeshëm numri familjeve në nevojë. Tepelena dhe Memalia mund të njëhen ndryshet e si qytetet që mbajnë mendime ekonomike. Përballë 140 familje që në vitin 2018 trajtoheshin mendime ekonomike në bashkinë e Tepelenës, në 2019 ka shënuar një rritje drastike me 219 familje që trajtohen me këtë ndihmë ekonomike dhe trajtohen me një fond rreth 800.000 lekë të reja. Sipas bashkisë Tepelen, tendenca që kur ky numër të rritet është shumë herë më i madh. Po flasim për vitin 2018, ka qenë tek skema e frikëzimit rreth 120 familje, do me thënë bashklidhur me 6%, vjen rreth 140 familje. Duke përshtatur me vitin 2019, ka pasur një rritje të familjeve në nevoj, që kanë bërë aplikim për ndihmë ekonomike, ka qenë e madhe, dhe ka shkuar rreth tek 212 familje nga skema e frikëzimit që janë shpallur fitus. Këtu fusim dhe 6% që janë rreth 25 familje që e përfitojnë këtë pjesë. Dhe në bërja e buxhetit, bashkisë e Belen, vitin 2019, kryetari bashkisë ka menduar që të qërë një fond për shtresën në nevoj, që këtu kemi dhe familjet të tjera që po thuaj se i kemi përshtatur këto familje që ju japim ndihmë ekonomike, ka qenë një fond rreth 8 milion lek të vjetra, gjatë gjithë vitit kalendarik, dhe janë pjesë skemës, që si kap skema, dhe më thënë dhe ndihma kalon të fondet e bashkisë gjithmonë. Po thuaj se me përshtatjen e familjeve nevoj, ka rritje, do më thënë, ka kërkesa gjatë këti viti, por themi se i kemi arritur në një pikë që gjitha familjet përfitojnë ndihmë ekonomike, kush ka ardhur për të kërkuar, do më thënë. E vërteta është që është një ndihmë favorizueshme, jo se jo për të balluar jetesën, po nëse gjithmonë janë në kërkim për punë, do të thënë duke përbërtuar zyrat e punës që
janë në kërkim gjithmonë këto familje. Nuk është se është një ndihmë e madhe, por nëse ndihmë gjithsesi është një ndihmë që jepet në qeveri. Ka dhe familje të reja që sapo janë krijuar dhe familje me shumë antar, domethënë që kërkojnë këtë, vijnë kërkojnë ndihmë tek zyrat e ndihmës ekonomike. E njëta situatë gjendet edhe në Memalia. Madje shifra është dhe më e lartë, pasi vetëm në muajin tetor janë trajtuar me ndihmë ekonomike 306 familje. Nga kjo listë vetëm një familje është larguar nga ndihma ekonomike pasi mund siguronte punë në Gjirokastër. Familjeve në muajin tetor në bashkinë e Memalia janë 306 familje. Dhe fondi është 1.633.900 lekë. Dhe fondi për 6% është 93.034 lekë. Një familje është në fakt që ka filluar punë tek çamtat në Gjirokastër, ka dalë nga skema ndihmës ekonomike dhe kanë dalë dhe familje të tjera për arsye të ndryshme, ka dhe shtesë të familjeve të reja që janë futur në skemën e ndihmës ekonomike. Ajo varet sepse dhe në zonat rurale varet nga popullsia. Në luftin ka shumë familje ndihmë ekonomike, më shatë Maliaj dhe bashkëve Maliaj nuk është aq i madh. Në të dyja këto bashki varfëria është ulur këmkryqës dhe tani nisme biznes nuk afruar fuqi të mbijetoj dhe për këta arsye shumë familje kanë gjetur zgjidhje emigrimin. Për qëndrojme në të moment e zhvillim më të fundit që vijnë nga rajoni dhe botë. Ishkë bashkia ku një orë ku Michel Blomberg zyrtarisht hyri në garë prezidenciale të dielën duke i dhënë fund disa javshe spekulime në lidhje me një hyrje të vonë në paraprake demokrate me shumë kandidat në fushë. Hyrja Blomberg u parapri nga lajmi për të bërë një blerje të madhe hapësire kohore në televizione, 31 milion dollar. Një blerje për 30 milion dollar në javët finale të garës të 2012 për president e atërshën Barack Obama mbante rekordin deri tani. Në reklama Bloomberg promovonte performanca si kryebashkiak dhe më pas vjen në premtimin për të ndërtuar vend dhe për të rikthyer besimin tek këndra amerikane, ku të pasi do të paguajë më shumë dhe klasa e mesme do të paguajë peshën që i takon. Buxheti i madh i Bloomberg nuk mund ta kthente atë kandidatin që do të bëjë ndryshimin në kampin demokrat, por strategjia e tij përfitore është e rrezikshme. Ne nuk mund të përballojmë dhe 4 vite të tjera si këto me Trumpin, thot Bloomberg, që konsideron veten si demokratin e vetëm që mund të nxjerrë presidentin republikan nga shtëpia e bardhë. Fillimisht realizojmë Brexit dhe më pas të kthejmë faqen e masave shtrënguese tekson kryeministri britanik Boris Johnson, i cili zbuloi sot planet e tij në rast fitore të zgjedhjeve të 12 dhjetor në Britaninë e Madhe. Për Boris Johnson këto zgjedhje të treta në 4 vite janë vetëm zgjedhje për të nxjerrë Britaninë nga ngërçi Brexit, që ka ndarë vendin që prej votimit të Brexit nga 52% e britanikëve gjatë një referendum të vitit 2016. Me përpjekjet për të bindur zgjedhësit, ai u premtoi atyre një dhuratë të parakoshme për Krishtlindjen nëse rezgjidhet rikthimin parlament që prej muajit të arshëm të projekt ligjit për marrëveshje në të reqet nga Bashkimi Evropian që ka negociuar me Bruxellin me objektiv për një Brexit në fund janarit. Ndërkohë që familjet po përgatiten të presin gjelat e tyre për Krishtlindjen dhe dëshirojnë që ata të përfitojnë nga periudha e festa për të çliruar nga drama në duke pa fund e Brexit, deklaron ai para prezantimit të programit të tij sot pasdite në West Midlands. Ky program do të realizojë Brexit dhe ne do të na mundsoj të ecim përpara dhe të nxisim potencialin e të gjithë vendit, shtoi ai. Të paktën dy persona kanë humbur jetën dhe një rezulton i zhdukur sipas shirave me intensitet historik që kanë përfshirë çotë Diazurin, që prej të premtes duke shkaktuar përmbytje sipas autoriteteve. Dy trupa janë zbuluar sot në var, njofton sot në komunikat prefektura. I pari u gjet në fshatin Muj, në afërsi të zonës ku një bar shpëtimi u përmbys dje në mbrëmje me 30 fiks të cilët ishin në bord. Një për civil rezulton i zhdukur shtoi mendin të njëjtit burim. Rajonet e prekur në alarm kuq sipas stojve dhe përmbytjeve që kanë nga shtuna. Dërsa sa i përket meteorologëve në Francë, gjenda duket pakës më e shqetësuar tani dhe alarmi shumë në nivelin portokalli. Disa qytete janë evakuar për shkak të rrezikut të përmbytjeve dhe zyrtar lokal në të tjera rajone u kanë kërkuar banorët të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Kreu i Kishës Katolike Papa Francesku ka bërë thirrje udhëzve botërorë që të refuzojnë armët bërthamore dhe rikthimin e doktrinës së luftës së ftohtë, duke thënë se rezervat e armëve bërthamore zvogëlojnë sigurinë, shpenzojnë para dhe kërcënojnë njerëzimin. Këto komente Papa i bëri të dielën gjatë një vizite në qytetin japonez Nagasaki, në të cilën forcat amerikane lëshuan një bombë bërthamore vitin 1945. Pasi vendosi kuror në memorialin e viktimave bombardimit bërthamor, Papa Francesku tha se vendi është një kujtesë e dhimbshme dhe tmerrave që njerëzit janë në gjendje të shkaktojnë njëri tjetrit. Jam i bindur që një botë pa armë bërthamore është e mundur dhe domosdoshme dhe mund të bëjë thirrje udhëzve politik të mos harrojnë se këto armë nuk mund të na mbrojnë nga kërcënimi aktual për sigurinë kombëtare ndërkombëtare, tha Papa.
Papatështunë mbriti një vizitë reditor në Japoni ku vizitoi Nagasakin dhe Hiroshimën në kuadër të një fushate kundër armëve bërthamore në të cilat bombarduesit amerikan në gusht të vitit 1945 hodhën dy bomba bërthamore. Si pasoj bombardime u vranë gjithse 120 mijë njerëz. Se Liezhenjt, autoritetë supremi kishës katolike, ishtë ndër të para që nënshkroj dhe ratifikoj traktat një rritë të këbës për ndalimi armë bërthamore, kurse në vitin 2017, Papa Francesku deklaroj se nuk duhet dënuar vetën përdorimi, por dhe dënuar dhe të posedimi armëve bërthamore. Tukën e pas vëdhime nga rajon dhe bota, përqendrojmë tek parashikimi moti, ku grafika na një me motin për ditët në vijim. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online, më të nëndishni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë 5 minute, emisione, kronika, shtypi ditës, foto lajm, kultur, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër pik online, ajo që ju duhet, zërioni përbashkët. Me parashikimin e motit kemi mbyllur këtë edicion informativ këtu në televizionin Kanal 7 në shoqërinë e programit Në Vijim bashkë me Ropafshin.